Zeti, ju pyes për një tjetër zhvillim për cilin edhe kemi kërkuar që të kemi po ashtu komunikim, kontakte, debate edhe televizive duket shumë e vështirë. Partia Demokratike e Zotit Basha, pra me gjithë të çështjen, ne përmendëm marrëveshjen me Italinë, progres raportin e Komisionit Evropian, bojkot dhe përplasje të opozitës në institucione. Partia Demokratike e Zotit Basha, shumë e rëndë. Tani. Basha se ka meritu këtë ka një betej këtë lloj etikimi, këtë etiketim që i votë ju. Tani në zgjedhjet e 31 korrikut. Jo, nuk po kuptoj. Ai smori pjesë fare në zgjedhjet e Kukësit. Pra, i parti. Dhe ishin zgjedhjet e fundit në të cilat Partia Demokratike nuk do të marr pjesë. Tha Basha. Tha Basha. Po të parat kur i ka pas? Se ma me ndaj. Asu nuk e mbaj mend. 2019. Pra, Partia Demokratike e Zotit Basha thonë jo, po unë nuk e di. Unë kam deklaruar edhe në forumet PD-s, po edhe publikisht. Ne vulën, pra 500, jo ne, po 505.000 votuesve në 14 maj, që votuan një sigël tjetër, pa emër të kryetarit që kanë zgjedhur këta votues, pa komisioner, pa përkrahjen e asnjë kancelarie diplomatike perëndimi në Tiranë, vulën logon, simbolin e ka marrë gjykata nga presioni i ndërkombëtar. Unë Berishës i kam thënë drejt për drejt në këshillë kombëtar. Mos na shit që na e ka marr vulën Luli, Enkeledi dhe Flutra se po i bën disa të vegjël, po i bën të ndaj me zor. Ti je kaq zot to sa të morin vulën. Ta si pyet deri në shtëpi, 300 lekë nuk i ka byreku në Blea Streeti. I rrap pjesma 300 lekë në xhep, i shkon për të dhënë byrek dhe ja merr bodyguardit. Ti thua se kaq çup ky ka një forcë ka marr vulën ja. Ana kanë marr me drejt amerikan. Ky është kundërshtimi im. Berisha mund ta shohë ndryshe. Por unë nuk jam aty për të fol, si që ka qef Berisha, as gjykoj me mendë Berishës. Kështu që... Jo, kjo heshtje, Zotit Murizi, e partiz, e Zotit Basha, e deputetve që janë rështuar në kratë ti, sa diskutohet për çështje të rëndësishme ka të tila zhvillime edhe në kuvend, edhe Zotit Basha, çuditërisht rezulton jashtë vendit. Basha ka stilin e shmanges për procedurë, si që i shmanges rrugës kombit, që i këtën 5 mjezit për balon, ashtë. Tashin, që fëse më fletë për ata deputet që 1, 2, 3, 4, 5, 6 deputet kanë marrë gjithsej 11.000 vota, unë nuk di që deputet është jetë. Pra, Merita Baku 3.000 vota, Oriola 3.000 vota, Flutra Aqka 1.700, Eralda Tasa 1.200, Arbe Galiu 1.400 votat. Gjithë bashku bëjnë... Ka patur edhe deputet të tjerë Partisë Demokratike që, ose të opozitës bashkuar që kanë marrë 700 vota personi. Edhe 320. 34 gjithsej nga gjithë partit janë parlament, nëse vendimi gjukatës kushtetuse, pas denoncimit që bëjë Murrizi dhe Patozi, do të kishte pas fuqi prapa vepru se 34 nga këto klonë nuk do të ishin. Nuk do të ishin atë. Ja. Pra ti më thumë, që dëbëtë e qente? Prej 2009, dhe në ka një më kap në politikë Sali Berisha, për mu, pa. Pazari pist 21 prillit 2008 me Edi Ramën. Heqja e sovranitetit votës, prishja e kushtetutës, emërimi i deputetëve si kryepleqë, dhe njerës pa personalitet, pa kellgje, pa integritet, lëpirësa që rrinë si kërmim para dhonë kryetarit për të siguruar i vend listë, për i ka rriket qelbën ku vend, kur nuk e meriton të qenë në deputet me kaq vota.